Dhomën e vetë. Nasi mi Mitrovicës është. Mos jam i Mitrovicës apo? Kjo është menuesi që kënaqësia jam sonte këtu me kom mes juve. Po, dhe vërtet është shumë njëri me nën çka ka ndodhur për para, çu shikon për para. Shqyrë, falënderojmë Allah që sot jena të lirë, folëm çka duim, bëjmë çka duim. Po dhe Mitrovicë kanë më marr. Mos e gjetë se e ju një është ajo, s'ka ku shkon. Jo, jo. Po, po. Me vetë Bekën edhe Rikin, masi Rasim. E kanë mek edhe Ramushen edhe kanë marrë pjesë në për kësi aksioni me vetë, ajde, a janë të gacë. Po është puna qina publik të zbërë, vetë të sarë këtë se na i vetë privat. Në përveç, Rikin putu më vetë se Riki ka posë dhe kërsnime shpeshera, vetë në kështë ka posë kërsnime prej, dhe më thonë, shërbime e sekretit sërbe. Shumë herë e kanë kërsnu e sene, po vesh kë, dhe që shka shpëtu. Po do më mështi me folë për e të forë. Unë e dika në kamër mikë. Edhe sa dhe 100 vjet me mjes zoti ymen, armikun e kam armik, kur nuk e bëj mik. E kam obligim, jo vetëm unë, po sa drija, edhe ti, absolutisht. Edhe dhejta, edhe gjitha drija të reja, me dasht Kosovën, po me dasht për një me. Jo me dasht Kosovën, vetë ku të lujnë gjithran shashire sa futbol kundër Serbisë. Kosovën duhet me dasht gjithë ditë, jo vetëm për 28 nëntorë, jo vetëm për 17 shkurë. Kosova nuk duhet vesh në përmes Facebookit, në përmes statusa. E ato e po shqipur. Duhet me vepër, po, të lutëm. Sa ma shumë që jenë të letë me njoni tjetërin. Pa dalim feje. Gjininje, feje. Bravo, kjo është që mund unë gjithëm. Unë e pëse pa thamë për me dash Kosovën, më nërë mja shti dhe rinisë më kry. Unë kum nejtë shumë me njërës Izraelit. Dash mi ditë qka është me dash shtetën në rrimeta. I madhe dhe i vogël e dojë. E unë e kam atë modulin e ty. Unë s'po du me thonë atë fjallin që në ka thonë plesh për fare me dek për Kosovë. Njërë s'du me dek. Unë du me jetu, po du me bo ata që duhet të keshë Kosovës me dek për Kosovë. Mës na e këpë temë s'ke pos kërstime, Rik. Po. Sonte speciale ekskluzivisht, me të regu pikuj në ke morë kërstime, si ke shpëtu e ka një histori, jashtë zakonisht interesant dhe mbreslonse. Vesh Ridvan Tahiri, Rik, jemë unë me shpëtu. Unë, po të thamë për herë të parë, të gjona faktikisht është dashtë me thopër kohëria jonë. Ka qenë një intervist në televizionin të shtatë me Arsim Lanin në grupë. Për që ndesë me Arsim Lanin, gazetori e zakonshë. Edhe këmë propozu modulin e një tribunalit tonë të Kosovës me qenë se qysh do të më arrestu kriminel sërbë në për Evropë. Ka qenë modul i vjedhën pa ka shumë për Mosadit të Izraelit. Se qysh do të më përgatit plani për me kap një kriminal. Ne e dim ku jetojnë sërbët në për Evropë, ata kriminal që kanë marrë pjesë në për Kosovë. Automatikisht janë alarmu organet e sigurimi shtetëror sërbë. Për me verifiku se kush jam. Kanë një. Jemi kanë marrë disa foto në Facebook, gjatë trajnime që kemë bërë shkollë në Izraeli. Në Kosovë. Edhe mediat sërbe kanë shkru shmës për mu. Dhe më thonë, Filan Fisteki është i trajnum për Izraelit për i likvidimin e krerve sërbë. Sikur ata që i din me bokë si lojnë e kësi devijimi. Qyshtash maheret janë alarmu organet në dryshme të Sërbis. Në ka një telefonat, një sërbo-boshnjak, po ma shumë ka qenë sërbë. Tha që jemi ish agenti shërbimit sekret sërbë. Jetën në Shtutgard, e kam për obligimet ka zu që është të pregadit një atentat i likvidimin dhe i teje. Njerëzit që të kanë me i likvidu jenë të një organizatës Mokra Gora. Nuk di asë vetë kushë. Atër i kom thonë nuk di bashmir sërbisht me folë, thash po ka me morë i shokë i sëllë dhe dhe gjuhë, në thash edhe më thirë në ora kaqë. Unë isha të organizu përgjimin edhe inqizimin e bisedës. Më thirë dy të nërë dhe më kalë thënë. Thotë kështu, thotë jenë alarmu disa organizata mrena sërbisë. E një qizoj biseden, të fillon me mjep, emra se ku shenë organizator cilt, po dojnë më më vra. Atërë shkojnë në regjion polici se hapi një rast, edhe ja dërgoj hetuzve, apo ata ku e kanë qunë një zote di. Kjo rast ka ndodhë në 2019 në ndohë. Me tha drejten, më rujt, jem rujt pak, se nuk i besohat, unë nuk i besoj edhe disa shqiptarëve këto, jo vëtëm serve. Jem rujt një kod gjatë, më shumë jem rujt për asuj që jem familjarë dhe kam një grupë shokësh që të trejnohëm bashkë dhe ata së më kanë lovet kërë kom hes një kojë armatës edhe me antiplum ndërkohaj u shduk
personi cilë dhe më kishte informu. Po krejtë vënë më ka thirë edhe herë. Sa i filloj telefonatën e dytë, e më mly pare. Dash me tjep ende informacione sekrete. A mi që ka që pare? Po. Atërë ndëprejva kontaktin me ta. E kom lonë pritje. Sa da dit jam gjofri? I shala su më afrohen. Ja, ta më ndonë. Ndë, isha pos nga një mesaj, i kësha desh prej Brikës edhe prej Rasimit, i kemi edhe pjesën e fundit shumë special, i kësha falendru shumë të aty që kanë gjithë ku me qenë sonde pjesë marës, me kësha për fund, një mesaj, për gjitha ta që për në ndikën sonde. Pa, i mesajë, ma i forë të konë, në mund më kry problemi Mitrovicës, se jenë lodha dhe poplë, që 22 vite njëti problema, për dhe, por në shpresoj edhe besoj fuqish shumë se edhe kjoj problem dhe të kryjës në shpejt. Pa trazira, pa luft, pa domtime. Absolutisht. Rasim? Dëshirë, hem është Mitrovica, është e junja dhe këmë mjetë e junja. Bravo. Kjo është. Bravo. Unë është e falendru shumë.